Të dashur përfaqësues të mediumeve, të nderuar gazetar, faleminderit për pjesëmarrjen tuaj në hapësirat e Ministrisë Arsimit dhe Shkencës, dhe se sigurisht sot patëm raundin e fundit të negociatave, të bisedimeve me përfaqësuesit e Sashkut, dhe se këto bisedime rezultuan me një moment historik. Është marrë vendim për ngritjen e pagave për 10% llogaritur nga 1 janari i vitit 2020. Kjo është ngritje e tretë e pagave pas ngritjeve dy herë të njëpasnjëshme të pagave në sektorin arsimit. Më lejoni të theksoj se në shtator të vitit 2018 pagat në arsim fillore dhe të mesëm u ngritën për 5%, në shtator të vitit 2019 pagat në arsimin fillor të mesëm në arsimin e lartë dhe në shkencë u ngritën po ashtu për 5%, dhe tash me këtë vendim pagat në sektorin arsimit po ngriten për herë të tretë në kontinuitet për 10%. Mendoj se në këtë mënyrë, me këtë vendim të qeverisë, të Ministrisë Arsimit dhe Shkencës, në partneritet të plot me përfaqësuesit e Sashkut, po japim kontributin ton serios në kthimin e dinjitetit të profesionit të mësimdhënësit, në kthimin e dinjitetit të profesionit të profesorit. Dhe besoj se ky vendim do të përbëj dhe do të paraqet një satisfakcion për të gjithë ata të cilët janë të kyçur në sektorin e arsimit. Në gjithë këtë proces sigurisht se kemi patur mbështetjen e kryeministrit të vendit, të Zotit Zoran Zaev, me të cilin kemi qenë në konsulta të vazhdueshme, me të cilin e kemi zhvilluar edhe bisedimet së bashku me përfaqësuesit e Sashkut, dhe se ky vendim do të reflektohet në propozim buxhetin për vitin 2020, i cili pritet të miratohet në seancën e qeverisë në javën e ardhshme. Ne po punojmë jo vetëm në komponentën materiale, jo vetëm në përmirësimin e statusit material të gjithë të punësuarve në sektorin arsimit, po njëkohësisht po punojmë edhe në komponentën jo materiale, në përmjet modernizimit të kornizës ligjore aktuale, në përmjet parashikimit të mëte për mundësive për të gjithë të punësuarit në sektorin arsimit, dhe jo vetëm për të punësuarit, por edhe për nëzënësit tanë, për fëmijët tanë, në mënyrë që ata të jenë kompetitiv në tregun global, dhe në mënyrë që ne si shoqëri të shënojmë hapa serios për para. Mendoj se kjo marveshje, të cilën sot e arritëm me përfaqësuesit e Sashkut, është një marveshje historike, që në qose e logaritim kumulativisht krasuar me pagën e gushtit të vitit 2018, pagat në sektorin arsimit janë të rritura për më tepër se 21%. Ju falim deri shumë.